Ridvan Bode, 4 miliard euro afera, Lefter Koka, 4 milion euro, njëri shef në bank, tjetri në burg. Qëndrimi i krahasuar i drejtësisë ndaj ministrave Hajdut dhe shefave të tyre, Ridvan Bode, që ka 7 dosje aferash në prokurori, po shijon paprekshmërinë dhe postin e lartë në bankën e shtetit, i emëruar nga partia socialiste. Madje nuk është qudi që kryeministri Edi Rama ta emëroj edhe ministr financash. Fakti i parë, prej 14 muaj ish ministri i LSI-së, më pas deputeti PS-s Lefter Koka, është në paraburgim e gjykim për 4 milion euro korupcion, bërë në përmjet kontraktimeve me Klodian Zoton dhe Stella Gugali, Gallia në landfillet Fier dhe Elbasan. Fakti i dytë, qysh prej muajit dhjetor 2018 ish ministri i PD-s Ridvan Bode, megjithëse është me 55 dosje të zeza aferash korrupsioni me vlerë totale 4 miliard euro gjatë pushtetit Berisha 2005-2013, vazhdon të jetë antar i Këshillit Mikqyrës të Bankës së Shtetit si përfaqësues i PS-s, i përzgjedhur dhe emëruar nga kryeministri Edi Rama.